Do të jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës. Unë jam në studio në këto momente me Eneo Sulejmanaj, i cili është kryetari i Shoqatës së Transportit Ndërqytetas. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Në fakt, tema e transportit është kthyer në një temë teje të rëndësishme. Ju vazhdimisht keni protestuar, ne vazhdimisht kemi ndarë pamje live, kemi ndarë protestat tuaja dhe vazhdimisht kemi komunikuar me përfaqësues të Shoqatës së Transportit. Gjatë ditës sotme kemi pasur një deklaracion nga Ministria e Shëndetësisë, ku përveç situatës së Covid, po ashtu janë përmendur edhe disa masa për sa i përket të transportit publik. Do doja që të ndaleshim tek e gjithë situata e krijuar. Ju kërkoni hapjen e transportit, nga ana tjetër është Ministria e cila shprehet për hapjen e transportit, por që me sa duket nuk do të kemi sërish transport. Çfarë po ndodh? Së pari që të sqarojmë, Komiteti Teknik Ekspertëve nuk është një organ vendimarrës, është një organ këshillues. Pra nuk mund vendosi Komiteti Teknik Ekspertëve, siç dolën në një deklaratë po vetë ata para disa javësh, që nuk mund të marrin masa për hapjen apo për mbylljen e transportit. Ata këshillojnë që të hiqen masa kufizuese dhe të rifillojë shërbimi i transportit. Është Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë që është organi kompetent, pra institucioni kompetent, e cila do të dalim një vendim për hapjen e transportit publik. Ne dëshirojmë që të dalim në punë. Por do të theksoj që Ministria e Shëndetësisë sot tha që protokollet e fuqizuara, pra që janë në fuqi, do të mbeten në fuqi, do të jenë disa masa kufizuese sipas protokollit për operatorët e transportit publik, të cilët do të jenë në kontrollin e këtyre masave strikte. Kjo është ajo që dhe operatorët kanë kërkuar, që të sqarohet protokolli i sigurisë, përgjegjësia personale mbi kë bie, pra mbi operatorët. Në këtë rast ne e kundërshtojmë, sepse siç e thash, siç e kanë thënë dhe herë tjera, transporti ajror nuk e ka përgjegjësinë subjekti, por duhet informimi, pra kanë përgjegjësi vetëm të informojnë individët dhe udhëtarët, dhe në transportin ndërtar kanë përgjegjësi vetëm të informojnë, pra me një mikrofon apo me një udhëzim apo me stampa, duke i treguar udhëtarëve se çfarë masash duhet të zbatojnë. Ndërsa në rastin e transportit publik rrugor, pra në autobus, përgjegjësia për mos respektimin e këtyre masave në protokolli bie në mënyrë drejt për drejt subjekteve dhe të punësuarëve të tyre, që është një kundërshtim i bërë nga Unioni i Shoqatave. Po kuptoj, shoferëve ose faturinove të cilët ofrojnë shërbimin e tyre. Duke qenë se ne kemi dhe disa nga instruksionet e UITP-s, e cila është Shoqata Ndërkombëtare e Transportit Publik, vetë re që pas lockdownit, pra pas mbylljes, numri i udhëtarëve ka rënë deri në masën 56% në transportin publik dhe këshillohet një ndërhyrje, një push, një shtys e shtetit, një dorë e shtetit për të ndihmuar këtë sektor që të ngrihet, që të rikthehet në normalitet dhe të rifitohet besimi tek udhëtarët. Dhe ne këtë kërkojmë, pra protokollin e sigurisë të sqarojmë dhe të kemi një mbështetje shtetërore për të dalë në punë, sepse në atë protokoll sigurie, nëse ne e respektojmë 100% që është e pazbatueshme 100% të paktën qytetasin, ndërqytetasi deri diku e zbaton, por ka kosto shumë të mëdha, duhet një ndihmë e shtetit që ne të rikthehemi në normalitet. Në rast të kundërt do të shkojmë drejt falimentit dhe ose nuk do të ketë një hapje shërbimit. Ne vazhdimisht ju kemi ndjekur në protestat të cilat ju keni realizuar, në kërkesat tuaja që vazhdimisht i keni shprehur. A mund të risjellim edhe një herë në vëmendje se çfarë kërkon Shoqata e Transportit nga shteti, çfarë ndihmë kërkon, pasi është cilësuar nga ana juaj, nga ana e të tjerë përfaqësuesve Shoqatës Transportit, si një goditje e madhe për transportin, madje mund të themi ka qenë një ndër sektorët më të goditur nga pandemia krahasuar me shumë fusha tjera të ekonomisë. Kjo është dhe arsye që ne po kërkojmë ndihmë, sepse janë klithma për ndihmë, nuk janë ultimatume që i jepin qeverisë që miratoni ju kërkesat. Këto janë klithma për ndihmë për të na bërë të rikthehemi në shërbim. Kërkesat tona nuk janë që shteti na paguajë para. Ne po i themi shtetit mos na merrni ju kaq shumë para për të vëshën dhe akcizën, sepse ne do të jemi me kosto të shtuara, ne do të jemi me kapacitet të kufizuar, ne do të jemi me masa të rrepta dhe nuk duam dhe ne që të rikthehemi në një vatër të dytë Covid-i, kështu që do të jemi detyruar të respektojmë ato masa. Por që ka dhe disa pika në protokoll që bien në kundërshtim me njëra tjetrën dhe janë të pazbatueshme. Siç e thash, UITP-ja ka këshilluar dhe duhet të promovuar sektori i transportit publik. Pse duhet promovuar? Sepse duke promovuar sektorin e transportit publik, pra jo atë transport privat, ne rrisim sigurinë publike, rrisim shëndetin publik, rrisim dhe impaktin e mjedisit, por dhe ekonominë.
Pra këto janë këshillat e UITP-s. Siç e thash, në transportin ajror, këto këshilla, këto udhëzime që ka pas EASA, që është për transportin ajror, janë përkthyer dhe janë vënë në zbatim për transportin ajror. E njëjta gjë për transportin detar. Instruksionet e IMO-s, që është organizata ndërkombëtare për transportin detar, i kanë përkthyer dhe kanë vënë në zbatim për të nisur shërbimin. Ndërsa për transportin publik nuk e kanë bërë gjë të tillë. Pra janë keq interpretuar të gjithë udhëzimet edhe të faktorëve ndërkombëtar, edhe të organizatave ndërkombëtare, shoqatave ndërkombëtare. Ju kuptoj. Herë pas here në fakt në protestat të cilat ju keni realizuar, kemi dëgjuar dhe thirrjen që mos e vrisni autobusin ashtu siç po vrite, siç janë vrarë trenat në vendin tonë, të cilët për fat keq nuk funksionojnë, mund të ketë në një linjë madrash brenda vendit, por gjithsesi edhe ato në kushte të jetë mjerueshme funksionojnë. Ne thirrjet tona janë për mos vrarë transportin publik, por kjo gjë po ndodh për 30 vitesh. Për paktën për 20 vite është e sigurt, sepse transporti publik ka punuar në këto kushte të vështira, nuk është hera parë që punon sot, por është momenti që sot bëhet diçka për ta shpëtuar. Pra ajo që nuk është bërë për këto 20 vite duhet bërë sot për ta shpëtuar, sepse aksiza është shumë kryesore, nuk mund të blihet nafta në një mjet luksi që ti del për qef dhe një mjet transporti publik nuk mund ta blen të barabartë. Të vësha në shitje nuk mund ta paguajmë 20% sepse është shumë për këtë sektor që është një shërbim publik. Atëherë, duke mos na shkuar në mendje për një rritje çmimi dhe kërkesa rritje çmimi të tilla, atëherë çfarë kërkojmë? Kërkojmë këto kërkesa në mënyrë që biles mundësisht të flitet edhe për ndonjë ulje çmimi ose transport falas, duke plotësuar kërkesat që ne kemi. Apo gjetë mënyra e financimit dhe subvencion nga ana shtetit. Pra duke i mundësuar lëvizjen e lirë për të mjekuar, për të studiuar, për të punuar të gjithë qytetarëve të Shqipërisë. Ju kuptojmë, ka qenë në fakt vetë mazhoranca, qeveria, kryeministri, cilët janë shprehur se nuk do të ketë rritje të çmimit të biletave, por që duhet të nisë puna e transportit. Edhe ju nga ana tjetër keni kërkesat tuaja të cilat besoj janë drejta për goditjen e madhe që ka marrë transporti në vendin tonë. Ngjan paksa paradoks kjo, apo edhe ju jeni dakord në pjesën që të mos ketë rritje të çmimit të biletave, por të paktën merren parasysh kërkesa që ju keni drejtuar tashmë për javësh? Ne nuk kemi kërkuar rritje të çmimit të biletave, kërkesat tona fillestare kanë qenë Jo kuptoj, por mund të jetë një mënyrë kompensimi për të kompensuar të ridikua edhe humbjet apo edhe fitimin. Ne nuk mund të rëndojmë kostot të publikut, nuk mund të rëndojmë kostot qytetarëve shqiptarë. Ne duhet të përmbahemi 4 kërkesave tona në mënyrë që të rikthehemi ne. Nuk mendojmë shtimin e fitimeve, por mendojmë të qëndrojmë në sektor, të mbijetojmë. Siç e thash më përpara, nuk po kërkojmë ta paguajë shteti lek, por mos ta marrë kaq shumë. Duke hequr akcizën e naftës, i jep një frymëmarrje këtij sektori dhe unë do të jemi i pari që ta zbatoj protokollin e sigurisë dhe në paktën nuk do të dalë me humbje, por do të dalë në një ditë pune normale, nuk do të dalë me humbje dhe kosto shumë të larta, do të dalë me një fitim zero ose afër zeros. Është shumë e thjeshtë dhe kalkulimet janë shumë të thjeshta. Dhe në Transportin Ndërqytetas një dezinfektim automjeti me certifikim, sepse kështu kërkohet në protokoll, kushton 35.000 lekë të vjetra. Në 35.000 lekë të vjetra ka autobus që aq bëjnë vajtje ardhe me kapacitet pothuajse 70%. Ju kuptoj dhe imagjino, është diçka që duhet të ndodhë çdo ditë, ose mund të themi një herë në ikje dhe më pas në kthim. Po, imagjino kostot operacionale pastaj për pagesat e shoferëve, taksat, tatime, sigurime, faturino dhe ne automatikisht jemi të falimentuar në sensin që nuk kemi lekë për të humbur. Aktualisht nuk kemi lekë për të humbur. Dhe çdo ditë që kalon, ne duam që të dalim punë sepse vetëm amortizimi i mjeteve çdo muaj është minimalisht në kompaninë ndërqytetëse 20 milion lekë apo 10 milion lekë në muaj. Autobuset kanë nga 2 bateri, ka shumë kosto që ne duam t'i shmangim duke dalë në punë. Por që të dalim në punë pa humbje, të dalim në punë për të shërbyer qytetarëve pa fitim, sepse nuk po mendohet fitimi, por të paktën pa humbje. Kjo është ideja. Ne i bashkojmë edhe kolegëve që pretendojnë që të dalin punë, që janë ngritur në protestë sot në rreth, sepse ne funde kemi një hall përbashkët. Nuk kemi asgjë kundër askujt, as kundër shtetit realisht, por është një thirrje për ndihmë që duhet me patjetër që ne të rikthehemi sa më shpejt, se data e hapjes për kërkesave tona u dha, por ishte e pamenduar, kështu që u shty për shkak të mos dhënies detajeve në lidhje me protokollet dhe instruksioneve të tjera. Dëshirojmë që të dalim punë sa më shpejt, mundësisht që sot apo që nesër, por të ketë disa facilitete për ne. Nuk mund të ketë vetëm masa kufizuese, nuk e ka bërë asnjë vend i Europës vetëm me masa kufizuese. Dhe përgjegjësia të jetë individuale për udhëtarët, mos ketë përgjegjësi subjektet. Nuk kuptoj, siç kemi detyrime, kemi edhe drejta. Patjetër që po. Atëherë ku qëndrojnë të drejtat tona,
në këto pika kufizuese, në këto protokoll kufizues. Nuk kemi asnjë lloj subvencioni, asnjë lloj ulje në TVSH-ra, në taksa, në tatime, në akciza. Pijet energjike kanë akcizë zero. Pra që ka më rëndësishme akciza për pijet energjike se sa nafta për transportin publik, dizeli për transportin publik. Atëherë gjërat janë të qarta dhe siç e thash, shoqata ndërkombëtare, organizata ndërkombëtare kanë dhënë instruksionet e tyre. Por gjithë llojet e transportit të tjera janë përkthyer dhe kanë dalë publike për transportin ndërqytetas dhe rreth qytetas, pra me autobus janë keq, le të themi, keq përkthyer. Nuk e di me dashakeqësi apo nga padija. E qartë. Në fakt, gjatë ditës sot ju e përmendët, ka pasur protesta në disa qytete të vendit, ka pasur protestë në Shkodër, ka pasur protestë në Fier, në Gjirokastër, edhe në Vlorë nga drejtues të automjeteve të transportit publik. Në disa qytete janë shprehur vakët për situatën, mbase jo një qëndrim aq i bindshëm që ne nuk do dalim nëse nuk plotësohen 1, 2, 3, 4 pika. Nga ana tjetër, në komunikimet të cilat ne kemi realizuar me qytetar nga Fieri, po ashtu vetë punonjës të transportit publik janë shprehur se po, do të nisin që nga dita e nesërme. Mos ka edhe këtu një përçarje mes të gjithë personave të cilët janë pjesëtar të transportit publik? Së pari nuk kemi një vendim zyrtar për të hapur që nesër, që kolegët të dalin punë, por unë i mirëpres gjithë kërkesat e kolegëve dhe unë i mbështes ata për të dalin punë. Sepse siç e kam thënë, një dëshira është të dalin punë. Ndoshta nga niveli intelektualitetit nuk e kuptojnë që protokolli i sigurisë duhet të respektuar dhe duhet zbatuar dhe çfarë masash apo çfarë gjobash i presin. Unë e kam bërë me dije, sigurisht kemi një hall të përbashkët, i mirë kuptoj dhe dëshiroj që sa më shpejt të kthehemi në punë. Një përçarje, nuk di të them për përçarje, por 5 apo 6 qytete nuk janë transporti publik i Shqipërisë. Duke qenë se janë 61 bashki, Tirana nuk del në shërbim. Kuptoj, por nuk janë as pak, pasi Shkodra është një qark më vete, nëse flasim edhe për tjerat. Nëse flasim në numër operatorësh, po flasim 6 deri në 10 operatorë, në krahasim me 130 operatorë që janë vetëm pjesë e shoqatave tona. Pra është një numër shumë i vogël në krahasim me ata që nuk dalin me këto kushte. Siç e thash, dhe këta që bëjnë pjesë në shoqatat tona dëshirojnë të kthehen punë. Halli është i përbashkët, duam që dalin punë, mundësisht siç po thonë dhe kolegët që nesër. Por së pari nuk kemi një vendim dhe së dyti duhen disa lehtësira, sepse me 50% kapacitet, një pikë e protokollit është për ndërqytetasin, thuhet 70% kapacitet, ndërsa pika tjetër 1 metër distancë dhe ulje diagonal. Tani këtë zbatojmë 70% kapacitetit, apo uljen 1 metër distancë dhe diagonal që na çon direkt në 50%. Në fakt, sa doja të ndaleshim te kjo, pasi ju e keni demonstruar edhe her pas here në autobus, në protestat të cilat keni realizuar, është paksa kontradiktore dhe realisht si mund të realizohet kjo, pasi nëse thuhet 70%, nëse vendosja duhet të jetë diagonale, shkojmë në 50%, ka diçka që nuk përputhet këtu. Ka diçka me ose është bërë nga padija ose nga dashakeqësia, siç thash, që përkthimi nuk është bërë i dur. A mund të ketë kaq shumë dashakeqësi ose padije me referuar transportit publik? Nuk di të them, nuk mund të jap akuza, por pikat kontradiktore lënë mendosh që ne jemi objekt kontrolli e para fare, pra nga task forca rrugore dhe task forca, policia rrugore dhe task forca e shëndetësisë, pra ISHP-s që ka dalë për zbatimin e masave Covid. Ne nuk dëshirojmë që subjektet të kenë penalitete në lidhje me këtë gjoba, sepse penalitetet janë shumë të mëdha. Ne kemi raste konkrete të shërbimeve të rastit apo shërbime turistike kur ka qenë i respektuar kapaciteti 70%, por ulja nuk ka qenë diagonal sepse është e pamundur dhe gjoba ka qenë 1 milion lekë të vjetra. Gjoba parë është 1 milion, gjobat e tjera shkojnë deri në 10 milion lekë, deri në ndjekje penale, sepse kodin e ri penal me ndryshimet e reja të kodit penal shkon deri në 8 vjet burgim personi që bën të mundur për hapjen e Covid. Dhe në këtë rast personi që bën të mundur është personi juridik, subjekt transportues i udhëtarëve. Ne këtë po mundojmë të shpjegojmë dhe atyre kolegëve që dëshirojnë që të dalin në punë që nesër, me pa kushte apo pa plotësuar kushtet apo kërkesat që ne kemi dërguar. Që është e pamundur dhe janë subjekt kontrolli, janë objekt kontrolli nga ana e institucioneve shtetërore dhe i presin masa strikte. Ju kuptoj, dhe mund të ndëshkohen sa që mund të shkojnë edhe deri në faliment në base me ndëshkime të tilla. Ne këtë po i paralajmërojmë pra, që dëshirojmë që të dalin punë si gjithë ata, sepse ka njerëz që kanë një autobus dhe me ato ushqehen.
Ka dhe nga ata që kanë 20 edhe 30 edhe kostot janë shumë më të mëdha dhe duke ndendur mbyllur janë goxha të mëdha. Sigurisht e përmendëm kosto teknike. E amortizimit të mjeteve. Kështu që gjithë dëshirojnë dalin punë. Askush mos mendoj që ne po i bëjmë presion shtetit apo ultimatum që plotësoni ju kërkesat tona. Ne jemi shumë të qartë dhe me qetësi kemi kërkuar së pari të ulemi në tavolinë bisedimesh dhe të diskutojmë se çfarë mund të ofrojë, çfarë rrugët mesme mund të gjejmë, duke marrë parasysh dhe këshillat e shoqatave ndërkombëtare të transportit publik dhe që të respektojmë distancimin social, se kjo është shumë e rëndësishme. Ne duam të respektojmë distancimin social. Po shteti ta bëjnë të mundur këtë gjë. Kuptoj, pasi në fundit edhe për vete do jeni pjesë të njëjtit mjedis. Stafet nuk pranojnë që të kthehen punë të Transportit Qytetas, stafet Transportit Qytetas nuk pranojnë që të kthehen punë me këto protokoll. Dhe këshillat e UITP-s, siç thash, është minimizimi i kontakteve të stafeve me udhëtarët. Pra si do ta bëjmë të mundur minimizimin e kontakteve me udhëtarët? Janë çështje për të diskutuar që ne kërkojmë të ulemi në tryez dhe të rifillojmë punën sa më shpejt, që edhe ne mos jemi target gjobitjesh, por dhe qytetarët mos të kenë rrezik për hapje Covid-i, të udhtojnë të qetë, dhe nga studimet që janë bërë, 56% e udhëtarëve kanë humbur besimin tek transporti publik. Duhet një dorë shumë e fortë e shtetit që të rikthejë besimin te qytetarët dhe të promovojë transportin publik. Është një nga hallkat kyçe të çdo sektori tjetër. Nëse ne fikim aktualisht autobuset e stafeve, gjithë industria nuk punon. Pra, nëse ne vendosim që ditën e nesërme pas nesërme të fiken dhe autobuset e stafeve të kompanive të ndryshme, dhe industria përfundon punën, pra paktën për një ditë apo dy. Kështu që dhe turizmi varet drejt për drejt nga transporti. Po, si e arsyetoni, nëse vërtet e arsyetoni mos reagimin ose të paktën mos dhënien e një përgjigje nga ana e instancave përkatëse, ose të paktën mirëpritjen tuaj, një takim, diskutimi në një tryez për problemin të cilin ju keni, që nuk është një problem i vogël, na prek secilin prej nesh. Ka disa individ caktuar që kërkojnë përçarjen e transportit, duke qenë se ne jemi Unioni i Shoqatave Transportit dhe kemi dalë me një qendrim të qartë të bashkuar. Ka disa individ caktuar që unë kam një shprehje që kur kanë lere dhe janë shitur dhe janë blerë, është një shprehje që si stopit, por e kundërta, që këta persona dhe shiten dhe blien për interesat të tyre personale, që i kemi me raste të konkretizuara dhe mundohen që të krijojnë konfuzione se kur transporti publik nuk është i bashkuar. Jam shumë i sigurt që dhe ata kolegë që dëshirojnë që të dalin punë, pas një jave do të vinë tek mendimi jonë. Tek mendimi jonë që me këto kushte nuk punohet, sepse dhe vetë numri i udhëtarëve ka rënë. Dhe 10% udhëtarëve udhtojnë me informalitet, mos them më shumë, dhe shtresa e personave të moshuar është e friksuar, nuk do të vitë udhëtoj, po dhe 10% se nuk lejohet kondicioneri do zgjedhin taksinë apo do zgjedhin një mjet tjetër transporti, kështu që numri i udhëtarëve do të jetë shumë i ulët, siç janë bërë studimet. Do kuptoj, meqenëse se gjitha kushtet janë kundër. Më ka bërë përshtypje një deklarate një prej punonjësve të transportit publik në një prej qyteteve ku ne kemi qenë komunikim më herët. U shpreh se pavarësisht se nuk është lejuar transporti publik, ka pasur nga ata të cilët kanë marrëdhënie të mira me shtetin që kanë punuar në informalitet. Kjo është e vërtetë dhe kjo do të kishte marrë fund që këtu 20 vite më përpara, kjo marrëdhënia e mikut dhe shokut, por siç e thash, ka 20 vite që ky sektor i njerëzve të drejtë flas në përkëmbë dhe përfitojnë 2 apo 3 njerëz që kanë njohje personale. Gjithsesi kanë punuar apo nuk kanë punuar, ata mbeten prap kolegët tanë dhe problemet i kemi përbashkëta. Akciza e naftës besoj se dhe ata e duan, si ata që punojnë, si ata që s'punojnë. Informaliteti është më kryesorja. Pra nëse po flasim për një përqindje shumë të vogël disa kolegë që kanë punuar, përqindja e informalitetit e udhëtarëve që udhtojnë me informalitet është shumë herë më e lartë. Mund të dalim në pika kyçe që ty vërtetojmë se mbi 20% e transportit kombëtar kryhet në informalitet. Pra në këtë rast dhe shteti humbet taksat tona, humbet të vëshën tonë në shitje të prej informalitetit, por dhe persona individ caktuar marrin haraqin e caktuar për t'i bërë të mundur mos kontrollin ndaj këtyre mjeteve. Gjithsesi, siç e thash, ne dëshirojmë të nisim punën sa më shpejt. Mundësisht që nesër, por duhet një vendim zyrtar i Ministrisë Infrastrukturës
jo një këshill e komitetit të ekspertëve. Gjatë ditës së nesërme mbase mund ketë nga ata të cilët mund të jenë përgatitur për të udhëtuar. Ne vazhdimisht sot kemi qenë përqendruar tek çështja e transportit dhe duke ndjekur edhe deklaratat kontradiktore, disa do dalin, disa s'do dalin, mund të ketë qytetarë të cilët mund të marrin iniciativën për të lëvizur nga një qytet në një qytet tjetër apo nga një zonë tjetër. Çfarë do të ndodh? A do të ketë nesër transport publik? Nesër nuk do të ketë transport publik, dhe kjo është vendosur nga Unioni i Shoqatave. Udhëtarët kanë udhëtuar edhe këto kohë. Gjatë pandemisë, para pandemisë dhe pas pandemisë. Flasim për transportin formal? Informal, po them që kanë udhëtuar në transport formal, nesër do të jetë mbyllur. Nuk kemi vendim zyrtar për hapje dhe vendimi i Shoqatave me këto kushte jemi subjekt kontrolli dhe jemi direkt duke na çuar drejt falimentit apo drejt gjobave të mëdha. Pra ato paga lufte që u dhanë, do gjejmë mënyrën që të ne marrin prapë mbrapsht 10 fish. Me qënë se jemi të kjo pjesë, ka pasur edhe këtu mjaft diskutime, ka pasur përfaqësues dhe pjesëtarë shoqatës tuaj të cilët janë shprehur se kanë qenë disa paga që nuk ju kanë dalë as për të paguar detyrimet ndaj shtetit, as për të paguar ujin, as për të paguar dritat. Si kanë mbijetuar ose si kanë mbijetuar anëtarët e shoqatës tuaj gjatë kësaj periudhe e cila ka qenë e vështirë pasi siç janë shprehur me 400.000 lekë të vjetra duhet paguanin gjithë detyrimet dhe mbi gjithë atë jetonin 4-5 muaj me ato para. Punonësit e kanë pasur shumë vështirë, por dhe gjithë anëtarët e shoqatës dhe vetë investitorët e kanë pasur shumë vështirë kalimin e kësaj pandemie, prandaj po kërkohet një ndihmë dhe ne kemi kërkuar edhe një pagë shtesë. Vetë punëtorët në fakt bën një kërkesë për një pagë shtesë, duke qenë se Ministria shtyu për 2 javë transportin publik, pra nga 3 muaj shkuam pothuajse 4, dhe për këto 4 muaj janë paguar rreth 400.000 lekë vjetra që janë 100.000 lekë në muaj, që nuk mund paguash as qera, as detyrime të tjera. As ujin dhe dritat, imagjinoj të tjera. Jemi, se dhe faturat e të dritave janë bifaturuar këto kohë në fakt për të nxjerrë pagat e luftës. Kemi raste dhe denoncime konkrete edhe nga punonësit. Megjithësi, ne kemi mbajtur, jemi munduar të mbajmë në punë së pari, duke i dhënë rroga minimale apo dhe lek borxh ata që janë larguar nga puna. Pra vështirësia është shumë e madhe dhe ka ardhur një moment që ka shkuar aty ku nuk mban më. Pra të merret një vendim i drejtë. Ne kërkojmë gjëra të drejta. Po i themi shtetit të vëshën në shitje. Si hotelet me 5 yje. Pse hotelet me 5 yje kanë 6%? Atëherë na ndihmon dhe neve të paktën për këtë vit na zbresin në 0% dhe na rikthejnë në nivele 6 apo maksimumi 10%. Ndërsa për akcizën e naftës, siç e thash, një mjet luksoz nuk mund ta blejë naftën e njësoj me një mjet të transportit publik. Sektori i peshkimit e merr naftën me pa akcizë dhe çmimin e peshkut e vendos sa do vet. Ne marrim naftën të shtrenjtë dhe çmimin e biletës e vendos shteti. Dhe taksat e vendos shteti, detyrimin e vendos shteti. Pra, çdo gjë në korniza. Ne nuk kërkojmë të dalë jashtë kornizave, po të lehtësohen pak litari. Edhe diçka të fundit. Besoj këto mund ta kemi edhe si lajm, jo vetëm për ne, por edhe për mbase shikuesit që na ndjekin. Gjatë ditës nesërme ju do keni një tjetër organizim? Gjatë ditës nesërme do të ketë një protestë të punëtorëve. Besoj që do kërkojnë hapjen e transportit publik, por dhe ndryshimin e protokolleve. Duhet diskutuar, besoj, edhe me anëtarët e shoqatës që cili do të jetë vendimi, cili do të jetë qëndrimi jon, por 90% do të ketë një reagim mbarkombëtar. Ju kuptoj, ne vazhdimisht u shprehëm për problematikat e transportit. Ju thatë janë problematika të mbartura në këto 30 vite, por gjithashmë ka ardhur aty ku nuk mban më dhe vërtet nuk mban më as transporti dhe as ju të cilët punoni në këtë sektor. Një mesazh i fundit të cilin ju përcjellni, mesazh i fundit në studio, pasi do të kemi me sa duket shumë ditë me cilat ne do merremi me transportin. Mesazhi i fundit, një thirrje për ndihmë gjithë institucioneve dhe një thirrje për bashkëpunim që të gjejmë gjuhë përbashkët në mënyrë që dhe qytetarëve t'i ofrojmë shërbimin dhe ne të hapemi sa më shpejt pa pasur ato kufizime apo duke gjetur mundësinë që ato kufizime të ruhen për shkak të shëndetit, për të ruajtur shëndetin e qytetarëve, por dhe të gjetë mënyra e subvencionimit apo e uljes së këtyre taksave që ne kërkojmë. Ne duam që të themi në punë. Eneo, unë ju falenderoj shumë që u kisha në studio. Dhe shpresoj që problematika juaj zgjidhet, sepse duhet zgjidhur problematika juaj, jam e sigurt që do zgjidhet edhe problematika e shumë qytetarëve shqiptar. Shpresojmë dhe ne gjithashtu. Faleminderit. Shikues të nderuar, kemi diskutuar për disa minuta për transportin publik, ndërkohë që ne kemi mbërritur në fund të bisedës sonë. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj.